ke mami shpejt. Hajde. Sa mirë bëra që e bleva, nuk u shtypa jeta kështu vetëm. Ku jeni? Nuk jeni nisur akoma? Onina, po nuk i preti moni mirë djatas këtyre të bashkisë o zemër, se do kishim arritur me kohë. Tefta më thuaj pak. Akoma për çfarë është ai niti Sandra? Seriozisht apo? Pse mball putë të rastë? Më ngeli në derë. I ku mosha më. Dhe më të më gjantë mua? E gruan ti me të arqë. Po di Luanin e përbaloj, burin me brek nuk e përbaloj do të fare. Edhe ti moj motor sa bio e pas ke patur atë cigare, në? Për babi para se ti frënte, shprehu dëshirin që të zhduke gjatë ti e në verë. Kam mbushur moshën të pi ilaçet e tensionit bashkë me alkol. Nuk do përfitoj në asnjë lek po unë dam për në këtë vit. Dua zarfin e dasmës. Tekus, më falë, humor, humor iranian. E brave? Jo, jo, shpëtoj. Ti pse e veshur keq shumëtuar? Apo do derë të shplera? Kurse unë do markë? Në, besi është adrese lokalit. Ka pa një mision, që tonë që që të eqa është pasi më i mirë. Fotomontaj më të keqë s'kësha parë kur. Edhe unë të më drejtë. Sa vjeqë? 28. Shumë mirë. Pse, po t'ishtë 28 qëfarë? Njëra, mos për kështë, nuk e vogës. Ma dje, je dhe shumë e madhe. Po, oh, për ndje që ma përmën moshën kur dojerë. Me këte 1.000 lekëshin që më dhe, unë do hatë drejtë. Kush fiton? Paguan dasmën në Shqipëri. Rinda mosën. Po ju Nina, sa keni që nuk pini? 12 orë po njerë. Kjo është dokument i divorcit. Vetëm shkollën e kam bërë në Llakatund. E ku është ky kolegji? Në Itali. 41 vjeçare e moshuar? A, po më pas kam vdekur. Në qoftë se zonja refuzon të paguaj, atëherë do më duhet të arrestoj. Çka ke marrë për mua, bëta o për hall? Po, edhe ti nuk do marrësh rrok për këtë muaj, dakor? Dakor, nuk marr rrok. Pse nuk marr rrok unë? Si përfunduam të tre në një krevat. Po japim lajmet. Lo, po japim lajmet. Po japim lajmet. Shpis kurva, është pas këni shën dhe ju okela, bajgojnë. Dhe në thënë fliste dhe ju me vete? Mjekët flasin me vete më shumë se çdo kusht tjetër. A janë dashuruar apatët? Mos ka dal bastriu! Oh! Për vrape dhe më piu e zezda, Dori! Për ne katër! Për ne katër! Për ne të pestë. Nuk e di. Nuk ka si natyra. Mos! Mos, kavilja! Mos, pika ime më e fort. Mos, kavilja. Shumë bukur. Ngella pa kavilje. Se s'mjaftonin gjithallet e tjera. Ngella pa kavilje. Por, shqyr që kemi celularët. Sa po më dhem. Si? Super! Pik vale. Pra, pa val, pa kavilje në mes malit. Si t'ja bëj? Si t'ja bëj? Zot, me ndonë mos kësha maras. Ka të dhe? Kam një si mbjen. Ej, ka njëri? E kam me vërde? Hej! Ka njëri? U talë kam gjithë suke këpshati. Shumë bukur. E bravo ju në qoftë!
A, po, po, përqesh, përqesh. Ua, wow. Si t'ja bëj? Pse s'kan, s'kan në një udhëzim, se si t'jetosh në pyll, për shumë. Bëjnë libra për, se di, për kuzhina nuk bëjnë. Ndim! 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 Qërë ishte kjo? Zhurme në kopte ishte? Zhurme... Ej! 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 Jam këtu! Ej! Ej! Më qarqoash, më qarqoash. Më mbajma e të kavile që të kam betur. Ej! Jam këtu! Ma sa shpejt e erdhën, ha? Më mendoha që vine vetëm kur shdo keshën turistët. Ej! O! Oh! O, oh, më sik! Ej! Ej, më sik! O, oh. Miku, tani si e bëj? Qërë si dhe? Ma qërë dhe jetoj? Ha? Qërë dhe pi? Kur dhe bjërshi? Bjërshi, të pinë që kuaj. Bjërshi. Bjërshke. Se që kje që? Me që më vjen me... me nudot? Që shkej? Më po shkej? Kam... në që... një dhe këtu... që... salat? Nudot me salat? Ka njëri... ka një... Ndim! Jam këtu! Jam me një politikan të rëndësishëm. Pra, si që thuhet në këto raste, ruaj qetësinë. Në momentet më kritike, universi gjithmonë më ka sjell një gomar për të më ndihmuar. Të lutem mos e merr personale, të lutem. Bravo. Si të të dhije që do më kuptoje? Je, nuk e di. Nani, një pyetje kam. Aja ke ide nga shkohet për të këbëjtina ime? Po që më shikon në shkohet? Po do në shikoj për dua? Në dhe unë i besu të shumë. Qërë ka? E në të urdhëro prapë të bërë, urdhëro dhe unë prapë. Mirë, dakord. Po të pak të në të këshpja jote, di të shkosh. Super. Jam shumë dakord me këto që the. Vetëm se nuk është kjo tema, e kupton? Okej, okej, qetësohu, qetësohu. Wow, wow, si merr kot, më çar çar tipi që je. Është të ruaj pak gjatë ftocin. Bëjmë një xhiro. Bëjmë një xhiro. Super. Ashtu, dhe marrëm dhe këtë. Opa. Mosik. Hajde. Opa. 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 Atyri, mos të vitsë. Sa dhe. Oh. Oh. A ulesh pak? Mund t'ulesh? Jo? Ngeca. Ndim! Ndim! T'ke që n'ullu pak. Sata... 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 Ua, jam pjerë komplet këse, jo? Ua... Ua, si është puna. Duhet bërë të ushtrimet e mëngjesit. Oh, super! Opa! Oh, shtu të... Edhe këshu. Ejtëm zemra? Hajde. Ejtëm shpira. Hajde. Hajde, se u pak puna.
Ty do e me lejezën. Nina! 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 E tha mbrëm, që do të në mëgjes të shikon të ujvarët. Ujvarët? Po, një sekund, një sekund. Dhe gjë një shumë. Nësë shafër. Grëzër, e vadit e pyllina. Oh, hu, ej, unë vëtisha nga kombo to, nuk doroj do të më poullem. Nina! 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 Avash, avash, se e grive gjithën, e pak edhe neve, që të shuaj me tjenë. Të për mjera ki, që mpik më gjithën? Ej, është raki ftoj, moj, me zi e gjejum. Ke fillu alkoholin ti, moj? Ta një e gjete që lam lokalin e. Bravo, të qoftë. Nina! Nina! Elpinici! Berta, ka mundësi? E dim gjendjen e Ninës që nuk është mirë. Nuk është momenti për shaka. Ti a ka mundësi mos ta bësh një kujdesme? Se ti ishe kujdesme, kishe ndejtur me atë. Hajde gjeta, që me të pyrit. Hajde, more, po qoti që nga të mëgjesi, se o tjetra qojt që pa dhjerë qenë. I qafsh... Nina! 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 Ne kësha gjetur emrin, nuk ta them. Ata emrin e kam vetëm për vete. Kësha bler dhe veshje, kësha bler dhe karocë, mish. Edhe me teatrin nuk isha asnjë komunikim. I ku zhduk. Ti, nëse ti s'ke faj se ti e lumar dhe s'ja ke iden se sa e vështirë është ngjillesh shtatë zanë në moshën time. Edhe në moshën tonë, se kërse je fringë e re, kupton? Aty jemi, pa ka shumë. Isha 3 muajshe kur ndodhi aborti. Të betohem, nuk e kam dëgjuar fare makinën që u afrua. Fare, si kur ma hoqi njëri me dorë këshu dëgjimin, as buri, as gjë. Se ti, po, kjo është jeta ime, a? Kjo është jeta ime, bëj plane, gjitha këthejnë këshu, mbrapsh. Sa qef jeni ju, kafshët. Nëse ne jemi më kafshë se ju, gjënën po. Ju e keni këshu, s'keni nuk plane e gjëra, për shumë. Mirë ha të gjethën ti, një ata dhe unë të gjethën këtu. Edhe, në base, jam dhe unë rahat si puna jote. Prohën, në thua e një gjë. Aha, do më thënë, në këtë dyshe vetë mund t'las. Unë jam ajo që jap gojës. Do në unë të nëzirë gjithë fshetat e mija, sekretit, ti gëk. Kur thamë, ishte i heshtu si gomarë. Ti go marrja, po mosh? Ha? Më falj. Po që se ke kishti? Na dhe këto. E di shfarë, do të them një sekret. Nga gjithë gomerët që kam njohur, ti e më i vëmendshmi. Gjeti shpirtin binjaka jo? Jo, jo. Rit ti, e gjeti shpirtin binjaka jo. Oh! Moj Nina! Nina! Oh!
Sie. Sie. Shpirti. Po. Thjesht kam vrar pa kavilen, por. Çok ne diyorsun? Çok. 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 Edhe tashur duhet pa harxhove rrugës. Motor merre pije këtë se të bësh shiqur. Vetëm mos e hap atë. Hajde, Kela, lëre bullaçet. Ç'është kjo mrekulli? Është raki perle, moj perle dhe dy bidona kanë makinë, ja për këtë rast i ruaj. Mundem një pyetje? Tani e fillove rakin që kemi lënë ne në lan, fakt lokali? Tani. Lokali nuk falimentoi se spija un. Falimentoi se bëheshi zurzulliu, dakord? Në ju dhënë qa më, një pik raki për të pirë, mos më thënëshin Berta, Ika, faleminderit, miru pafsh. Ika, Berta, se ke falë, respektat. Mëse, Berta. U, prit, prit, avash, avash. Prit, prit. Ha. O, me do marrën qërë do bëjmë? Vim vetë, Edi, po hajtë, se s'ka problem. Ha, ha, ha. Ha, kujdes, kujdes. Hip, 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 hip. Ha, kujdes. Unë dhe në qipë. Opa. Et. Hajde të ndërë. Opa. Gati? Gati. Kujdes. Jo, jo, si. Jo, shi ati, shi ati, shi ati. Ajde të rrëshë? Zbrit. Zbrit ti se hipim të kjo gomari tjetër. Qërë bje me Tedin ti? Kushëri? Kushëri, e? Bravo. I parë, me siguri. Hajde, jo tani, do ashtë e shpia. Ua, hajde, hajde. Bravo. Hajde, do marim njime. Po mjaftë të rojë që se shqeve. Po qëpati, kjo ishte mirë. Vje thapa nga shpia. Niku, mos duhet i ulin frenat e dorës? Hajde, hajde. Jo, jo, jo se nuk duhet të rëndojt. Jo, jo, hajde se marrë unë. Nuk e mirë do të nga mrapa, se të dhe. Nuk e mirë do të nga mrapa. Kaj që kështirë për e bëni, ma? Prit e gjeta, prit e gjeta, e gjeta, e gjeta. Qër? Kreut? Ha? Kush është? Ha? I po të kejla. Hajde, hajde. A ditë e bukur sot? Plot energji. Ka problem shpirt, jo. Edhe në fiti është mirë. Vazhdoj vrapjen unë. Të dhëmë? Jo. Pra? Jo. Sa mirë që ke lënë kafën? Më ka sjell Bastriu. E ruaj për raste të veçanta. Vërtet? Çfarë raste kemi sot? Sot po ndajem nga Bastriu. E ke seriozisht ti? Po. Po pse nuk qan? Ua, sa e padurueshme je, o gos. Po pritmi se e kam orar qarëm. Kur e ke oraren? Nga mazditja. Dija, kam një ide. Mbush këta.
A? Perfect. Ej, si meri vesh me syrë. Por dhe da. Mere ti kësa? E? Gjak e vjam. E po, të na bëj mirë edhe më ruaq. Nuk dua të të ruaq. Sa mirë që nga? E kujt viti është? E vitit 1940. 1940? Fjebi, këto e ka blerë Bastriu kur ka qenë maturant. Ua, Bastriu, djaleri. Bashtë mirë. Paska dhe lëngë Boronica? Po, pa tinte. I kam bledhur Berta kur po më kërkonit edhe tani po i pi lëngun. Ama, lëri këto të shi. Nësë bësha ka. Që ka ndodhur? Do ndahem nga Bastriu? Po do qaj mbazdite. Mbushe. Gëzuar. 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 Gëzuar e dashur. Gëzuar. Edhe unë do ndahem nga Sokoli. Si? Do ndahesh ti? M'fal, çfarë ju ka bërë gjykata në një ofertë? Se kuptoj, ju ka bërë ulje. Jeni në një paketë. Okej, okej, batut. Oh, batut kote ishte. Ngelin telefon. O, Niku, po hajde pra, ngelin telefon. Hajde pra. Niku! Ej, se telefonate, e? Kisa, oh! Op, më falë. Dhe gjo, ishte ajo që më them brom. A? Po, vite, kisha po marrë një telefonat ka qëtë mirë. Ishte ajo që më them brom. A më pse për... Si... Oh! Më falë. Oh! Oh, zot! Ha! Si kështë e emrin? Se që kështë e një emrë kështu si... si italian. Bravo! Mrika! Tanusha! Jo, jo, tha italian. Vërtet? Ua, Kela, mirë që e ti se ne do bëshim lëmsh. Moj, Kela, po dil pak nga qyteti, dil, hapi. Edhe? Aha, edhe? Qërë bëtë pastaj? Mas festës, shkuam aty mrapa të mullari. Seks bio! Aha, edhe? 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 Miku? Edhe? E tjerë, e tjerë, e tjerë. Ah, po, i pas ka pëlqyer shumë se ti si doli nga shtëpia që në 6 mëngjesit me vrap. Ajo? Ua! Ej, po ju them, zgurdullonin syt dhe nuk dinte nga hikte. Shiqet, shiqet vajza botës. Atëherë, si kemi planet për ditën sot? Ëh? Organizojmë diçka? Më fal, verësh ajo që po pini ju? Po, po. Vajzat kanë sebep. Po, kemi sebep. Un po ndahem nga Sokoli, ndërsa Kela po ndahet nga Bastriu. I ngatrojnë çik burrat, po mos ja vëre se ka nga Ari Pastër. Seriozisht e keni ju? Jeni interesi apo jo? Ne mezi po gjejmë burra, ju doni të ndaheni. Çfarë është kjo punë? Niku, çdo më thon ne mezi po gjejmë burra. Të lutem mos na ngri gjakun sepse burrat i kemi ne, dakor? E kisha për ne mezi po gjejmë dikë me cilin të shtymi jetën, kaq. Mirë. Dakor? Atëherë jemi për ngjitje në mal. Oho, një pyetje. Mali është i lartë apo ka nga ato malet e vegjël? Jo, nuk do ngjitemi me militarë. Thjesht do bëjmë një ecje në përpem, në pyll edhe të shohim ujvarin që është i mrekullit. A sa shkon ecja? Po, një 5 orë. Super, super. Domethënë, ne po arratisemi me pak fjalë, ua, si se mora pasaportën, pse na vjen. Pastaj do ham diçka aty te ujvara. Nuk sa mirë ke prenotuar te ky restorant ti, domethënë, no? Jo, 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 do marrim ushqime me vete. Domethënë, piknik. Do bëni piknik. Ah, çfarë më kujtoa herën e fundit që bëm piknik? Bertën e kafshoi ngjarë për ngjarë për shkret, ngordhi. Nëse, nëse un nuk jam për ta shkatruar florën dhe faunën. Po sa bëhet një sauna. U, erdhi bukurosia fjetur. Do kthehet nga gjumi bukurisë. Por ju keni valë se më s'kam valë. Kujtova, më tha e zonja që ishte prishur ajo gjëja edhe do e ndronin atë se nuk punonte.
Dijon, pse se bër zëdhën se shtypi ti? Kush e shtyp këto mja marë? Ata, kush e zgjatë, ë? Dijon, kam një ide më të mirë. Pse nuk shikojmë një film? E shikojmë kështu me hiking, ti është edhe ti e përfshirë, dëgjoj mua. Kishte Vodafone TV aty, është super, ose... Jo. Se shikojmë një komedi të pak, të më qeshim pak. Po, po. Për të gatuar, në gatuar. Jo, jo, më mirë porosisim në restorant. Ti, sa po më dhem këmba. Dëgjoj, do... Do të shkojmë lërte urgjinta, do një vizit. Kse di, do ti? Bësh? Ure, po, pse ma nëzirë mua shkurt 2050 kjo? Hajde, hajde se ta rregullojmë. Vëdi këtu. Hop, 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 hop. Shipin, shipin. Shipin. Na, na! Na, jetë në valet. Pas piknikut, do marim gumarin e ninës edhe do zbresim kotrën, se është një vend që bën foto fantastike. Si me ndonë ti me trurin tënd, ka një farmaci këtu rotullë? Si pas shënimeve të mija, është diku gjysore largë me makinë. Atëre, shumë mirë. Merë gomarin tim, po hipi. Jo këshu ti para gomarin brapa, dhe ndalo në farmaci dhe me një kokër për trurin. Po, edhe dy tru qingji rezervë për mua se më duen. Seriozisht e ke? Po. Okej. Okay. Okay. A ka mundësi mos e prek më atë këmbë? Ikim. Kush është për aktivitet fizik? Kush? Kush tjetër? Kush? Un! Kejla, ca ca ca, ja ti pozë të shumë ka. Opa, ngroko. Falë, po, edhe gomari esti në qikë më shpejtë, ha? Niko! Jemi shumë largë! Jemi afër. Jemi afër. Si afër? Arritëm ne? Ne të dyja jemi afër. Po më flet tek veshi. Ha. Po vdes tu ti hallin e veshit. Nuk bëhet. S'bëhet, ha? Nuk vdes. O, është larkë? Në këtu mi është gjysore. Hajtë. E kam, bë? Po. Hecëm. Dhe gjo. Të marim shtruar. Po, nga dhe nga dhe. E di që kemaj për cikate. Po, harë. Oh. Jo, këtë me jo, këtë. Po eci para, unë po të regoj rrugën, d'akord? Rrofsh, Niko! Ullu! Pa me rrak! Ullu! A rrofsh, Niko! E qik më shpetë, na nëzur i shiu, pa me rrak! Pa me rrak, ja i gjithore! Hec, ma, Kela, hec! Vra! Jepi, hec! Zotri! O, zotri! Si kalove? Mirë si e, mirë erdhe. Qa bërë? Mirë fla. Na falë se mos ti ram nga pim, po... Na thanë që je mjek. Mjek, po si, në thuaj. Ja, kështë që jonë kam drydur këmë, tani edhe... Se ti më tha mos ti përshin vizitat, na japësh në ilaqa, nuk e di. Po, kuptoj, në thuaj, si ndodhi. Kjello pak tu në drydi këmbën, edhe unë e sola mbi kuriz, në këmbë. Ku është lopa? E ka fjallën për mua. Si? Brezër. Si ka në më? Qartë. Duke më stilo? Kuptoj, jo i qëfare. Mashallah. Po brezër, kjo është Nina, shoqja jonë. Ka ndrydhur këmbën, hidhi një sy me këtë mejo. Okej, qartë. Qo në këmbë? Në këmbë, ja, po. Jo, e kam për vete. Atëherë, më ndiqë. Ti kisha sjell makinën më mirë. Doktor,
A duket mirë kavilja nga aty, apo të hapen pak më shumë? Jo, mos u hap më shumë, mashallah. Shumë mirë. Byrazer, nuk i rjedh vaj, kavilja i dhem. E bo, lopa që nuk milet, së muret. Kush të mirë sot, doktor? Do t'a shikojmë dhe këtë punë. Pa, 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 që bo kështu. Në që? Bo. Që e pa këmër? Bo. Tani po që ndihem si lopë. Hap. Janë dhe akord me ty, ky më kontrolon për pat konjë. Kalje që thyen këmër nuk bëhet më. Po t'i e shumë mirë. Asë një gjithke. Oh, ma doktor. Falenderit shumë. Mirë. Do më thënë një e njëri. Flas, jo si mosh. Më mirë gry këtë ashi. Më mirë, ja. Po, më fëndon. Vërtet jam iri me këtë zonë, por unë jam profesionist. Madje mund t'ju them që keni pësuar një abort spontan para disa kosh. Një sekundë, erdha. Do të bëjmë një ekzaminim më të theluar, më të detajuar. Ajde, ajde, ajde. Dhe me guzhin. Oh. Aji mjeku që dërgova ninën, përvecë në qëlloj veteriner, nuk e dipse në qëlloj dhe falxore, se mora vesh se nga e kuptoj që nina kishtë bërë abort, kështu që situata është rënd. Po ku e gjete dhe ti këtë gjeni unë këtu më fshatë, more? Idiot! Ej, kisha që mund si zjedhja unë, edhe gjithatë. Tani, leri fjallet, nuk tu fjallë fare. Duhet të ngrim situatën. Dekord? Mimi, po hecë, vazhdoj. Qo knashe, më? Mirë pra, unë po ikim. Shpirë do bëshu mirë, se ka qenë ditë e lotëshme dhe që të sohësh pak. Ok. Arma kisha një lajmë të mirë për të të thamë. Vërtet? Mos më thuaj që do pajtohesh me Sofokliun? E ka Sokoli, po jo, nuk ishte ajo që do e thoja. Atëherë! Ua! Ua, që fa shkrimtari kjo, Zot? Për mua, të them si motor. Mos le të zonë. Dhe më thënë, unë pas kam pirë juve dzurë zullë, a? Atëherë, lajmin e mirë? Kam marrë leje edhe 10 ditë, kështu që jam me ju me pushime.
Më thënë, do ikim nesër. E, një sekund, se kam unë një super lema e koma më të mirë për t'ju dhënë. Hej! Të dashurit e zemrës time. Unë zakonisht nuk jap lajme e kështu të gëzushme, po sot do t'ju jap një lajm që do t'ju lumturoj të gjithve, edhe ditën, pastaj ta kemi më të qetë. Kam menduar që gjithë secilit nga ju t'i hedh në llogari nga 10.000 euro që mos i hëngë kështu shumë. Vërtet e ke kjo? Ky është lajm moj. 10.000 euro, jo 10 ditë me ty mi zemër, jo 10 ditë me ty. Mashtrim. Pas. E bash. Një sekond, një sekond. Jo, tash është mashtrim. Më falni se harrova t'ju them natën e mirë, ëh? Natën e shpirt. Natën e dritë, natën e o. Okej. Unë po ikim. Natën. Si s'doje të rjerë edhe 10 ditë pushimi jo vonë? Po doja, më zemër, si s'doja. Me e për gjupin të temë. Falim dhe jetë. Natën. Ina. A doj që të qoqërojë në gjithesht? Jo, jam mirë. Jam mirë. Ma dje ka më mirë. Në ndjej. Bravo aji. Veterineri. Natë. Tani në darkë është ftoht. Ti do ishe pak muajsh. Por kjo zë na pengon të vije këtu bashkë me mamin edhe miqtë të saj. A e di se do të vishja? Si top dë bore. Dhe do shikoje kecat, lepujt. Ndo shta do merim një qenush ose kotele t'i qonim në shtëpi. E të rritë është të bashkë. Më falë, i voglim. Nuk kujdesa sa duhet. Gjithmon e që rrugve utuar. Gjithmon jam bon. Gjithmon zitoj. Po për çfarë? Që t'u mbas më shumë se çfitoj. Ndoshta dhe ti së dohet lindja në këto ko. Ndoshta e ndjeve që isha rrumuj, por nëse ke ndjerë këto, dhe kështë ndjerë të dashurin që mështoj gjithdo ditë për ty. Njësoj si padurimi për të të shtrënguar fort, fort, për të do bëja gjithë shka. Mami është e fort, mami është aqë fort sa të përbaloj dhe humbjen tënde. Nëse kthesh për sëri, mosik. Edhe unë do kujdese më shumë për veten, që ti të ndihesh i sigurt. Unë e di që do kthesh prap kur të vendosësh vetë, dhe ashtu deri në fund, do respektoj çdo vendim tëndin. Të dua shumë, të përqafon fort. Mami jotë, Ina. Që të saj më qeshin pasë.